vazhdoj shumë e lumtur single dhe për një kohë shumë të gjatë vazhdoj kështu. Po, është në punime sipër edhe një album. Meshtemi të dashur të TV Tukajxhinit, jam këtu me një personazh që i ka munguar pak skenës muzikore edhe tituj Veros, e që është Melisa. Melisa, për dyshe shumë bukur po dukesh. Shumë faleminderit. Që në ke rikëthyer prapë në të kuqen e famshme. Po, më kishtë të marrë madhe pak edhe mua dhe prandaj u riktheva, sikur nuk jam unë pa të kuqen. E përmenda qysh në fillim që nuk e qenë shumë aktive e kohëve të fundit, po besoj që ka disa arsye që je duke pushu apo je duke punu, cila është aja? Të dyja nga pak, janë ca arsye personale dhe unë zakonisht anën private dhe familjare nuk e kam bërë kur publike dhe e kam nisur si pushim dhe pastaj është transformuar në punë për të arë shumë gjëra, për cilë shumë gjëra të bukura, si jo sikur përpara, domethënë, do jetë diçka shumë ndryshe dhe me zi po pres. Okej. Pas projekteve në muzikë që po besoj nuk kanë më munguar, ka diçka tjetër të cilën je duke punuar se ke planifikuar? Për sa i përket televizionit, jo. Por nga ana profesionale e biznesit, po, jam në përfundim të dy projekteve, mund t'i quaj të tilla, dhe pres t'i lançoj tani në verë. Që ka të bëjë me të bukurën, me dekoret, gjërat e tilla, dhe më thënë që me zi po pres. Ndërsa nga ana e artit dhe televizionit, jam fokusuar 100% vetëm tek muzika, sepse vetëm aty e gjej vetën, paktën tani. Okej, kur jemi tek muzika, a ka diçka të drejtë për verë, tash për sezonën e verës? Ka shumë, të merë si shumë projekte, sa më është dashur edhe t'i zgjedh, dhe jo vetëm, do janë dhe bashkëpunime, dhe jam shumë emocionuar, sincerisht, se kam dhënë shpirtin ato projekte, sidomos tani edhe... E the shumë, po a do të thotë kjo që Melisa po vjen me album, me një mini album, apo diçka të tillë, apo vetëm ti lansoj projektet rradhaze? Si fillim do jenë projekte për verën, dhe po, është në punime si për edhe një album, albumi im i parë. E the që nuk dënë me bu publike jetën private, po mu më rëndë sy kjo feja këto. A është me familje apo është diçka ka? Është familje, po. Melisa vazhdo të jetë single? Vazhdoj shumë e lumë tër single dhe për një kohë shumë të gjatë vazhdoj kështu. Pra, dasmën e Melisës do të apresim edhe shumë kohë? Do... E ki parë si shkur të dalja do të deja vut për para si me mua akoma nuk më dela, jo? Nuk e di kur do ndohë dhe jam në regull tani për momentin, nuk është në projektet e mija as në një të ardhë, në të afërt, as në një të largët për momentin. Okej, një urim për urimin edhe Alisën. Jam shumë e lumë të përta, unë një uroj vetëm dashuri, shëndet, lumë të ri dhe një bebe, se i kam shumë që bebet edhe pse jo nga një dashuri ka që bukur sa e tyre të mos kurizot edhe me një fëmi. Vetëm të mira. Faleminderit shumë Melisa, ishte shumë gnaci. Shumë faleminderit juve. Gnaci.